Rion fillimisht turimi për fiturën, gjandeshës, po te ndoshta edhe probleme me gjetë edhe saksin gjujtje, por ato sekundet e fundit ajo dyshe ishte një klat gjuajtje që ndoshta edhe i theu edhe shpresa të skuadrës e trepë që shfar me ndoshtë të rrëdha e lojës edhe sa ishe i involvuar gjatë ti takimi. Mas pari kësha dashtë me uru ekipin e Trepçëns për luftën që kanë bo, ka qenë lojë shumë e mirë, Po mundohemi halo më komponu, po mundohemi më ko më bo krejt ekip, po mune po mundohena mi involvu krejt edhe lojtarë tjerë, që mos me lujtë vizhvet, kështu që ko pak kokëqare stash gjatë këti procesi, po besoj që kemi me kalu mirë. Okej, potencove edhe vetë që po mundohen e mu involvu, a keni fillu vëqë me u adaptu me sistemin e lojës, duke ditur që edhe trajneri ka ardhë, është trajneri ria, dhe ndështë nësë nga bojë është ndeshja 3 ose 4 që është si krye trajneri i kësaj skuadre, apo mendojnë që para playoff-ve vëqë mundeni me qenë gjithë të adaptuar në sistemin e ti të lojës? Pa tjetër, na gjithë kemi profesionist, duhet më adaptu, besoj që shumë shpejt kam më adaptu edhe lojtarët e tjerë. Shumë faleminderit Serioni, suksese në ndeshjet e tjera. Faleminderit.